qi familjen pjellë në jetë reale, të shkërdhej fisin, ta hedh njerë familjen, fisin e ça të kesh. Unë jam nga ata që t'i ve dy kallashe të vinë motrën pjellë, veç për sedër. Kështu që me përmend emrin tim ta qihet motra në jetë reale, të shkërdhet familja e fisi. Ti je nga ata motër qira që do të marrësh famë e përmend emrin tim për keq. Kurse ty Aron, që më, me që ti provokove dhe kërkon të masësh pulsin, me rob shpije, sa të kesh jetën s'ta fal. Nënë e motër, pil më pil, jo në Itali t'jesh, po në fund botës, ka me të gjetë. Ka me të gjetë. Rob shpije, shumë shpejt, kur të shikosh fytyrën time, atëherë do ta kuptosh se ke bërë gabimin më të madh të jetës. Ndaç me këtë burrë këtu, ndaç me ata të tjerët, se vetë i ke provoku, vetë je ironik, vetë je pordhac, vetë je shkërdhat djalë, që bën si tip dhe pastaj thotë më ke sha familjen, më ka sha këtë, më ke sha atë. Njeri ma i dëgjirum Po, jetës po ti bish, njeri me një po ti bish, nuk ta sha njeri familja ty se s'ka punë me familjen tënde. Por ti je djalë kurve dhe provokon dhe bën ironikun edhe do me i tall njerëzit. Po nuk mund i tallësh dot njerëzit ti se ti je varikart vet. S'ka budallenj sot o bish. Kështu që, shikoj këtë, jam 95 kile me rob shpije më e më. Nënë e motër, të dy shumë shpejt do takohemi. Dhe të premtoj që ti me mua e ke të hapur edhe nuk ka zot që ta mbylli këtë muhabet. Unë, kur të shoh, kam harru muhabeti. Ta dish. E kam marrë seriozisht se më ke hyrë në hak, më ke bërë si gango kot. Ke thënë që ke ardhur 6 ditë te shtëpia ime. S'ka pjith motre. Pjith motre. Shokët e mi, njerëzit e mi, më kanë marrë nga gjithë Shqiptaria, nga gjithë Evropa, nga gjithë bota. Veç për këtë muhabet. Ti më thënë që ke qenë ti te shtëpia ime 6 ditë, më ke rujt mu. Ti je varikar, ti je lepër, se unë më morën në telefon, kam thënë hajde. Se s'erdhe? Po diamant Të thash, janë, veç ti. Baç hajt për mirë, baç hajt hajt për keq. Nuk keq. vjen kur diamant. Gori i kam thënë si Ajo burra. kurv, kurv. Pasha, Ua s'ki moshë. kishën e shënanajt dhe pasha Allahun që është lartë, Zotin që është si për muslimanët, si për katolikët, e për si për ortodoksit dhe për të gjithë botën. Një Zot ka. I kam thënë si burrat hajt. Ndash për mirë, ndash për Të sor, pa i s'vjen, s'guxon Ty, orë, tani jo. shkoj. Veç tinca mujt në botë, shka, mo tinca kosh. E, po kërkon Ruji se famë e tinca, intriga. ma njeri pa besë. Po me rob shpije, më vdek, e, më vdek ai djalë dhe ajo gocë, ai është i humbur në të gjitha anët, se unë nuk ka njeri që ta mbylli këtë muhabet. Le të vi, të thotë që diamant, mbylle, nuk e le unë, unë nuk e le. Jo për famë, se s'më ha kari për famë. Unë jam ata që dhe këtë, edhe ta shi motën, ta marr lekun e ça të kesh. Bravo, diamant. Jam rritë që 13 vjeç gangster, rrugë.